pas 20 vitesh që kur historiani Jusuf Osmani ka filluar mbledhjen, dokumentimin dhe publikimin e fakteve për historinë e shqiptarëve në gjuhën shqipe, tashmë ka vendosur që ato t'i përkthej në anglisht dhe kështu historia e shqiptarëve të jetë më afër lexuesve anglofon. Me këtë qëllim ai të mërkurën në Prishtinë ka promovuar dy vëllime në anglisht të librit të tij Krimet e Shtetit Serb në Kosovë 1998-1999. Kjo vepër e cila ju kushtohet dëshmorëve të kombit dhe kontributit të tyre për lirinë që po e gëzojmë është shkruar për të mos harruar të kaluarën. Kryeshefi i Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës, Ram Manaj, tha se ky libër paraqet një thesar të çmueshëm të historisë shqiptarëve. Libri që promovohet sot paraqet një thesar shumë çmuar. Fakte krejtësisht të qëndrueshme me argumente kokëporta që flasin në rrëfejnë shumë. Libri padyshim do të begatoj biblioteka të institucioneve vendore ndërkombëtare, shkencës, kulturës e diplomacisë. Drejtori i Institutit për hulumtime të krimeve serbe në Kosovë, Ismet Saliu, tha se vepra monumentale e Jusuf Osmanit dëshmon se krimet serbe ishin të planifikuara mirë nga shteti serb. Duke realizuar këtë plan kriminal, në mënyrë sistematike, forcat ushtarake, policore dhe paramilitare vran rreth 13.000 pjesëtar të popullatës shqiptare civile, burra, gra, madje edhe fëmijë, deportuar me dhunë me përmasa të Holokaustit afro 1 milion shqiptarë. Me këtë rast, bashkëpunëtorët e autorit thanë se vlera e përkthimit të këtij libri nuk matet me para. Janë fakte që shkaktojnë dhimbje, që e rezistojnë harresën dhe mbi të gjitha që u japin identitet atyre që pësuan më së shumti. Duajtja e kujtesës kolektive ka rëndësi kapitale për shpëtimin e qenjes dhe trashëgimisë kulturore. Ajo është një dëshmi dhe dignitet për validimin e ndërhyrjes ndërkombëtare në dilemën morale të Kosovës. Përkthimi kësaj vepre në gjuhën angleze është kontribut i jashtëzakonshëm për historiografinë e popullit shqiptar në Kosovë dhe pasojat katastrofale të saj. Autori i librit Krimet e Shtetit Serb në Kosovë 1998-1999, Jusuf Osmani, tha se nuk guxojmë t'i harrojmë krimet e shtetit serb të bëra në familjet shqiptare. Të vrarët, të rënët, dëshmorët, pa gjeturit nuk je numra. Ata kanë emra, familje, shtëpi, profesione dhe kujtuhen nga familjarët, bashkëluftetarët, miqt, shokët, kolegët e tjerë. Emrat e tyre duhet të shkruhen dhe të ruhen, kurse fati tyre duhet të ndriçohet. Dy vëllimet në anglisht të librit Krimet e Shtetit Serb në Kosovë 1998-1999 me qëllim të dëshmimit të këtyre krimeve do të dorëzohen të gjitha institucioneve ndërkombëtare.